Zonja deputete e ke fjalën, Hadër Mataj, pastaj përgatitemi në emër të grupeve. Po, në fakt, më vjen mirë që fjala ime rastësisht përkoi mbas asaj të ministrit. S'ka gjë, lidhet me këtë që unë kisha përgatitur. Nuk është se nuk e dinim, nuk është se nuk e prisnim, këtë që do ndodhte sot, atë që ka dy vjet që ndodh, jo vetëm me këtë ligj, por me shumë e shumë të tjerë. Në kronikat e lajmeve me pushtetar gjatë muajit gusht, e kishim dëgjuar në disa deklarata, s'ka gjë se e ktheu presidenti, do ta kalojmë gjithsesi, pas më të voglin ndryshim, madje arritën deri aty sa ti kujtonin atij institucionit më të lartë kushtetues që edhe mund mos lodhej për gjetur shkelje kushtetuese, se ata tashmë e kishin vendosur me apo pa të, me apo pa opozitën, do ta kalonin në shtator. Madje në ngutje sipër për ta kaluar në seancën e fundit të sesionit kaluar, kishin harruar edhe të vetët, nga komisionet e tjerë të cilët kishin bërtitur në fakt për problemet që kishte ligji. Kishin bërtitur dhe i kishim dëgjuar edhe ne në komisionin e veprimtarive prodhuese si komision përgjegjës, por Maliqi ishte me nxitim dhe nuk i kishte dëgjuar. U desh përplasja mes vedit që të ndryshoj diçka në ato seancë, por mos e dhënë Zoti të pranohet ajo që thot opozita, presidenti dhe kushtetuta. E megjithatë, madje ministri sapo na e konfirmoi. Megjithatë, ne si opozitë sot këtu do vazhdojmë të flasim jo për ju, por për shqiptarët. E tu ritregojmë atyre problemet që ka ky ligj, kjo majorancë, edhe pse ju mund t'i mbyllni veshët apo të vini kufje. Edhe pse nuk kishit as pak nevojë që t'i shtoni edhe më shumë barrën e turpit këtij parlamenti me një dekret të rrëzuar të presidentit të ligjit për turizmin, i cili i përbënte një shans të madh për këtë majorancë që ta ribënte, ta kthente në një ligj konsensual dhe me standarde europiane. Ligji që doni t'i jepni fuqi me kartonat e blerë është një ligj tipik i juaj, antikushtetues dhe as pak në harmoni me standardet europiane ku ne kërkojmë të aderojmë. Në thelb ligji dhunon kushtetutën, lidhur me të drejtën e qeverisjes vendore për administrimin e territorit, dhunon pronën private dhe sigurinë juridike duke shpërfillur të drejtat pronësore të qytetarëve dhe dhunon gjithashtu ligjin e prokurimit publik. Ky ligj nga maliqët e majorancës dhe qeverisjes do të jetë një mash për të grabitur xhepat e lodhur të shqiptarëve, ndërkohë që tokat e zonave turistike do të jenë në vasalitetin e babzisë së pritshme. Ju e keni shpallur prioritet strategjik zhvillimin e turizmit, por sikurse çdo mashtrim i rilindjes, edhe ky prioritet u kthye në një mediokritet të radhës. Vera që kaloi ishte një makth për shqiptarët dhe jo një sezon i zakonshëm pushimesh. Ky ishte një sezon i dështuar turistik, sepse me maska dhe pa maska, pushuesit e Kosovës dhe turistët e huaj u grabitën dhe u dhunuan disa herë natën edhe ditën. Natyra ka qenë bujare dhe Zoti është kujdesur që ky vend të jetë destinacion turistik, por as pak vlerësues, madje vend numëro për përpjekjet dhe ndërhyrjet që duhet të bënte qeveria në infrastrukturën dhe shërbimet turistike. Sezoni shënoi pikun e thatësirës ujit dhe errësirës në kushte të ndërprerjeve të shumta dhe të zgjatura të dritave. Ky ishte sezoni i mungesës së higjienës dhe i mushkonjave të infektuara, por mbi të gjitha i kaçatorëve të drogës që u kapën nga dezinfektimi i policisë italiane. Inspektorati i mjedisit dhe strukturat e higjienës dështuan në marrjen paraprake të masave për të pastruar bregdetin, edhe pse për disa aksione apo show të vullnetarëve, të freshistëve dhe lëreistave që pushonin më pas në jal, nuk munguan nëpër televizione. Asnjë impiant i ri për trajtimin e ujërave të ndotura nuk u ndërtua në zonat bregdetare. Sezoni dështoi nga çmimet e larta me pesyje dhe hotelerisë pa standarde që dërmoi edhe më fort pushuesit e varfër shqiptar. Radhë kilometrike për pushuesit dominues të Kosovës, të cilve u shpreh mirënjohje për patriotizmin që manifestojnë edhe kur duhet vendosin se ku do t'i kalojnë pushimet, edhe pse nuk gjeti mirënjohjen e merituar nga shteti jam. Pati premtime për plazhe publike, por askush nuk e pati shansin përveç se të paguante në privat. Nuk ka asnjë kilometër rrugë të re në zona turistike që nga viti 2013. Shpërthimet, lëre pastaj shpërthimet me tritol që sigurisht lanë njohon dhe gjurmët e tyre në zona turistike. Të nderuar qytetarë,
Shqipëria e ka të vështirë, madje të pamundur të hyrë në destinacione turistike tërheqëse të Mesdheut, për sa kohë që në këtë shtet sundojnë të fortit dhe të inkriminuarit në pushtet. Për sa kohë që ligjin me pronat, ndërtimet që zaptojnë bregdetin, gjobat ndaj biznesit dhe ruspat i urdhërojnë njerëzit e veshur me pushtet. Turizmi nuk mund të zhvillohet si një sektor prioritar, madje as sekondar. Sepse turizmi nuk mund të ngrihet mbi klanet e pushtetit që shkelin çdo ligj e dalin mbi çdo institucion. Turizmi është vullnet dhe përkushtim i një qeverie për shtetin e vet, e jo mundësi për zaptim e grabitje, sikurse po veproni sot me certifikimin përfundimtar të këtij ligji antiligjor. Nuk ka turizëm kur ata në qeveri e parlament, agjenci turizmi, a bregdeti, çfarëdo strukture quajeni si të doni, grabisin dhe trevat që i përkasin pushtetit vendor, kur ka përcenjë çdo kompetencë dhe deputetët tuaj shkojnë e vendosin për çdo veprim si feodal të jugut apo kapedan të veriut. Rrëzimi këtij dekreti është një tjetër atentat i rrezikshëm që ju i bëni sot jo vetëm institucionit të nderuar të presidentit, por mbi të gjitha pavarësisë së pushteteve. Po rrëzoni dy dekrete esenciale për orientimin e zhvillimin e vendit, arsimi dhe turizmi, thellë-thellë të lidhura shumë me njëra tjetrën. Sot këtij parlamenti i ia ulët edhe më shumë kryet. Një parlament i pavarur, funksional, kushtetues, ka në themel të punës së tij parimin check and balance dhe jo varësinë arbitrare ndaj qeverisë dhe kryeministrit. Nga ju demokracia nuk merr frymë. Institucionet mbyten nga laku në fytyrë që monopolet dhe interesat kriminale kanë kapur gjithë hierarkinë dhe administratën shtetërore. Bëni ligje, por më e pakta nuk doni t'i zbatoni ato, sepse më e rrezikshme është se edhe ligjet i hartoni të kapur nga këto interesa kriminale që nuk punojnë të ngrejë një Shqipëri turistike, por të një burimi fitimi në shkeljet plot të drejtës pronarve dhe të njerëzve të komuniteteve si në rivjer ashtu edhe në zonat malore. Pse nuk shembi ruspa e inukut në emër të ligjit dhe të shtetit të së drejtës pronat e njerëzve këtu në parlament dhe të afërmeve të tyre, por u mor me të pambrojturit, që edhe pse i kishin letra vendime pronësie nuk ju njohën, madje ju refuzuan edhe të lexoheshin. Pse hodhët në erë me tritol dhe ruspa bregun e liqenit Pogradecit, ndërkohë që hotelet e pushtetarve nga Vlora në Saran shtojnë katet e dhomat pa leje, ndërkohë që bëjnë xhiro pa faturat tatimore. Pse ndërprisni energjinë dhe ujin në bregdetin e Veriut, apo përzgjidhni territoret e aksioneve të prerjes dritave dhe gjobave tatimore mbi kriterin e votave të marra në zgjedhjet lokale. Ky qendrim refraktar diskriminon në mënyrë klanore dhe partijake, është gjithashtu vizioni juaj pra për zhvillimin e turizmit. Megjithatë, ka një shprehje që populli e thot, aty ku dhëm dhëmbi shkon gjua, dhe shqetësimi im që e kërkova brenda neneve këtij ligji, por nuk e gjeta, është turizmi malor. Kemi patur ministrin në dëgjes në komision, i cili për hir të vërtetës me një gentiles për të dëgjuar, por absolutisht me vendosmëri që e tregoj dhe sot për të mos e kuptuar hallin askujt që i cënon të ligjin e ti të paprekshëm. Kemi kërkuar statistika për sa turist kanë hyrë dhe dalë nga Shqipëria, zotin arruen që ose kërkojmë për vizitor të Alpeve, por jo, nuk ka, vetëm ata që regjistrohen në TIMS. Kemi kërkuar shpjegime në lidhje me mekanizmin ligjor që do të përdore, i fjala vjen nëse ndonjë i ashtuquritur investitor strategjik që pritet vinë në Shqipëri, bie në sevda me luginën e Valbonës, si do t'ja bëj për t'ja kaluar tokat atje? Kemi dëgjuar të flitet për përpjekje të mëdha për imazhin e Shqipërisë dhe ja keni dalë, na rënditët të dytët në listat e azil kërkuesve. Ja keni dalë që në vend të politikave nxitse për bujqësinë të shtohen plantacionet me ashash. Ja keni dalë që në vend të transportit të turistëve nga toka, deti, ajri, të kemi transport droge në të gjitha format dhe mjetet, madje në qoftë se për fatin e tyre të keq ndonjë turist i dalin dhe grabisin apo edhe vrasin fare, këtij të fundit nuk i hym gjëmba në këmbë. Dhe tani për ta mbyllur kam diçka edhe për bashkëpatriotët e mi. Sa herë që unë si përfaqësuesja më e re e tropojës në kuvendin e Shqipërisë kërkoj mbështetje nga përfaqësuesit e ekzekutivit apo nga qeveria dhe bëj debat për problemeve halle të zonës time, a e dini se cila është përgjigja? Çfarë ju bëri Berisha? Pse nuk e bëri Berisha? Asnjë kryet familjar nuk i veçon antarët e familjes ti dhe Berisha nuk e veçoi tropojën nga Gjirokastra, Kuksin nga Vlora, por i trajtoi njësoj në investime. Të gjithë e dim
që ka 2 vjet që në vendlinjen time Buzalpeve nuk lëviz asgjë, përveç se atyre që ikin dhimbshëm në emigrim. A thua ka mbetur ora për ne? Aty ku ishim në 2013 do mbetemi? Pas ka qenë vërtet viti zero. Në Malsi, në shekujt më përpara, fiset dhe burrat e familjeve të mëdha i zgjidhnin problemet e përbashkëta me razi. Dhe kjo ishte demokracia për ta. Në botën e qytetruar ka një term tjetër, marrëdhënie gentlemanësh, gjithashtu për të personifikuar burra që lidhen prej fjalësh. Me çfarë kodi, me çfarë bese mund të bëj marrëveshje me ju opozita për të mirën e këtij vendi? Pa dekriminalizim, edhe turizmi, edhe arsimi, edhe shëndetësia dhe gjithçka tjetër në këtë vend e merr lumi. Faleminderit. Zoti ministri ka fjalën.